ban. Si do ja bëni me policinë që thot protesta të bëhet jashtë perimetrit? Të sigurisë. Po, ne nuk kemi pretenduar që të hyjmë perimetrin e sigurisë, që policia të artikulohet që ne do e bëjmë jashtë perimetrit. Jo, por bulevard? Jo, është një përgjigje paksa hileqare. Kjo, evazive, no, thua, po, nuk e letë kuptohet. Jo, evazive, është hileqare. Sepse ndërton në këte loj imazhi, ideje, sikur ne po kërkojmë të hyjmë në perimetrin e sigurisë. Perimetrat e sigurisë janë standarde e sigurie, cilat askush nuk ka pretenduar që t'i shkel. Ne kemi kërkuar protest në bulevard, dhe bulevardi është i gjatë dhe i gjërë. Dhe ka pjesëzat e ti, pjesët e ti, ka shtrirën e ti. Pa të kongresve, ka mështypjen bëhet samitin nga informacionet. Dhe përderisa vëndi nuk është përcaktuar, ja, dhe këtu do dilja, ku është perimetri i sigurisë që artikulon policia, kur nuk ka vëndi në bazit. Është palati kongreseve. Po mund të mbahet në palatin e brigadave, mund të mbahet në palatin e kongreseve, nuk është e deklaruar dhe pranuar. Ne kemi kërkuar për para përcaktimit të vëndit të pjesën dhe përgjigja duhet ishte korrekte nga policia. Po, protestën do e bëni, jashtë perimetri sigurisë, sepse në bazë të kësajt mund të merren dhe masa tjera sigurie. Perimetri sigurisë vendoset edhe nga reagimi qytetar, se s'mund të bëhet fakti kryer. Ne jemi këtu dhe për kashillik ju mos vini këtu. Jo, Shqipëria ka vende, është krahas pallatit kongresave, ka dhe ambiente tjera Shqipëria, se nuk është kaq e zbrazur. Se vuan për protesta dhe për ambiente. Dhe nuk mundet, domethënë, ta ndërtosh dhe ambientin në raport me kërkesën. Nëse do kishim një vendim të arsyeshëm, pra marrim rasin e supozimit tjetër, po atëherë është kërkuar le të bëhet këtu dhe samiti, sepse nuk ishte vendosur, vendosesh në një vend që dhe sigurinë e ka më të madhe dhe nuk mund të ekspozohet kaq shumë përballë një zemërimi që mos ndërtosh këtë idenë sikur po bëhet kundër samitit. Jo, nuk ka asgjë kundër samitit. Këta duan ta sjellin dhe ta shesin sikur është kundër samitit dhe madje edhe vendin nëse e kanë zgjedhur, me këst në atë vend. Jo për arsye komoditeti, blokohet, interpretohet dhe unë shoh atë gjën e politikës vogël, do të thënë politikës abuzive dhe me gjëra të mëdha në Shqipëri, që krijon patjetër një konfliktualitet që të shes konfliktualitetin si vlerë të sajën. Ndërkohë që konfliktualiteti nuk është vlerë, sepse tregon që këtu ndodh diçka që ata ndërkombëtarët duhet ta dinë dhe nuk e dinë të plot në formën e saj më ulërice, si që është korupcioni, si që është popullimi, thash, si që janë aferat e ndryshme të portit, të rëmbimit pronës publike dhe të shumë aferave tjera që egzistojnë dhe gëlojnë në Shqipëri prej 10 vitesh dhe për cilat qytetarët me drejt presin një reagim. Dhe duan dhe një reagim ndime këshu, e kanë perceptimin që dikush nga Europa apo për te oqeanit do japi atyre dhe një ndim të caktuar për nostalgji, për të vërtetën dhe për demokracinë, sepse ne flasim për vlera, flasim për parime dhe standarde.